Hit. Më shama mëre? Më shama vlovi jam. Apo ma më shën ti mu, apo ta më shën e ty. A ma shëtë, apo të unës me ta më shën ty. Hajt. Shti për tuke. Hajt. Shti për tuke. Apo ma më shën më se më tranove? Së për ta më shën. Vetë ndash, s'pëlluimo. Hajde shkojna.